Sezoni turistik veror këtë vit po jep shenja e gjallërimi dhe pritshmëritë që të jetë më i mirë se sa i vitit të shkuar mbeten të larta. Rekuperimi i humbjeve të shkaktura nga Covid-19, kjo edhe si pasojë fazës endemike të virusit, konfirmohet nga shifrat e publikuara nga Instituti i Statistikave. Sipas dhënave nga INSTAT, katër mujor i parë i këtij viti solli në territorin e vendit 754.796 qytetar të huaj, shifër kjo 1.3 herë më e lartë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, por 31% më e ulët sesa periudha e para-krizës shëndetësore. Për kryetarin e shoqatës së turoperatorëve Besnik Vathi, për këto shifrave, situata në terren nuk paraqitet fort optimiste dhe mungesa një date konkrete për hapjen tërësore gati pamundson rezervimet nga turistët e huaj. Në raport me vitin e kaluar, natyrshëm që do jemi më mirë, me lëvizjen statistikore, por me lëvizjen e turizmit real, atë që unë e quaj turizmi real që konsumon dhe i sjell të ardhurat e Shqipërisë, përsëri do jemi ulët. Teksa sezoni veror po gjendet në sprovën e dytë radhazi të pandemisë Covid-19, qytetarët nga Kosova e Maqedonia e Veriut pritet të jenë edhe shpëtimi përmes të ashtu quajturit turizmi patriotik. Kjo konfirmohet edhe nga shifrat e INSTAT, nga ku rezulton se në 4 muajt e parë të këtij viti, në vend kanë hyrë mbi 380.000 qytetarë nga Kosova dhe 120.000 nga Maqedonia e Veriut. Turizmi patriotik ka qenë mbetet, por është i pamjaftueshëm për të thënë që turizmi jahodhi, që turizmi e kaloi. Turizmi është ndër sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë në vend, duke kontribuar me rreth 10% në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Për operatorët turistik, mbështetja ekonomike përmes masave stimuluese dhe nevoja për lobim nga qeveria te vendet e tjera për të lejuar lëvizjen e lirë të qytetarëve, beten thelbësore për shpëtimin e këtij sezoni turistik veror.